Severin arzai presidentin bashkëpunim me Efi. Jo, unë kam shpreu Pentagoni, o cia o Pentagoni. Efi, Efi, Efi me thyrën e vezëve. Bashkëpunim? Jo, Efi tash me thyrën e vezëve. Tani Levi. Por zot. Ke qeftit këtë lidhje, po s'ka, e ditit. E o që qafe dhe Efin. Unë kam teori në fundet. Urdo? Teori në fundet? Kam teori tjetër. Qa ke teori? Që pa urbi që ta fuqizaj. Për qëfar? Të kryoj një anti-hero. Si që donë të altën. Apo po shkoj shumë dargë. Ta një dy javët e fundet. Po i bje në këtë mënyrë do kaloj Efi dhe jo Kjara. Nuk shkon. Po dy javë janë, pëse do e marrë mali për dy javë. Nuk shkon, se do kaloj... Po të bëj anti-hero, do kaloj ajo, Kjarën. Do kaloj Efi dhe jo Kjarën, dhe kjo do Kjarën. Sa i sigur t'i që do Kjarën? Në finale? Po e do Kjarën finale, më se futë të... I sigur, po e exagerojnë. Më shumë se Efin, po. Po t'ishe një tjetër, jo, po më shumë se Efin, po e do. Jo, po them që, Kjarën e ka thënë kësa rade që të ri sa të ri. Nuk është se ka me do e mos e do të shkojnë finale. Dhe që të jetë fitua si duen si pas ti, jo si pas meje, si pas lejë si ka bëraj gjithmonë që të jetë në vëmëndje dhe fitua si duhet një person që të kape dhe të mërë gjithë kozë. Unë kam qëtë. Që nuk e kape momentin. Nga gjithë jam unë, unë janë kape me atë kone fujë, të javë dhe fujë, kush? Por nuk e të njëtin të basi që ka pas mërëtën. Jo, telenoveli nuk e kam. Po bërë, që po themi duhet telenoveli? Telenoveli më të bëjmë e film. Po, atë po. Është tu lekë, këse filloj që në fillim. Ose filloj në fillim. Në kanë filluar dhe. Nuk kisa shkri se dhe do sa ta, s'qaroj njërë e mirë. Po bëja salatë. E kanë filluar dhe. Edhe erdi më tha më hidhë pak si gjuna. E me dhe ti që qaroj është të bëj tjetër. Se gjuna. Dhe të mendojnë qatë duha. Qatë bëja ti hidhja pak nga imja, unë zdoja. Dhe ata e vetë. A me dhe amos gënjeta një, aman. Po filtroje, po filtroje. Po filtroje. Mos ja fut kotë.